Jemi kthyer live në kuadër të programit pasdites në televizionin Dukajgjini, ku na jepet mundësia me qenë bashkë çdo ditë prej tuanës deri të premtën nga ora 6 deri në 6:50 minuta. Ndërsa me datën 18 dhjetor, që do thot pas nesër, kam organizuar koncert i përvetshëm Udhtim Dimror në Teatrin Oda, një koncert me muzikë, poezi, edhe këto vetë po organizohet për bamirësi. Për më tepër detaje është kolegja ime Laureta Dula, e cila do të na informoj. Përshëndetje dashur, linja është tërësisht e jotja. Përshëndetje Dorika, edhe për ty dhe për gjithë shikuesit e emisionit pasdites. Ne sot do të flasim për mbrëmjen koncertale e cila do të organizohet më 18 dhjetor në Teatrin Oda. Është një koncert i përvitshëm, por që kësaj radhe po organizohet për bamirësi. Këto avën me e kanë drejtorin e Teatrit Oda, është Florent Mehmeti. Përshëndetje Florent dhe falënderit për kohën. Përshëndetje. A jeni gati për koncertin? A jeni përgatitur? Po, ato që është dashtë më gati dhe rritash, po, në promesën presim edhe musafir, ata artist që më këtë bandë, që më këtë Prishtinës, për të bashku, për të rarë në provave, edhe që të shka tjetë që të më gati për të kohë. Ashtë koncerti për vitë shumë, shka kini sjellë këtë vitë? Po, është një loj traditë që të atrejo da me Edazari, kryojmë një koncert në mëjën dhjetor, kjo ka qenë një traditë e shumë. Në biset me Nazarin, me planifiku për të vetë atëherë në nautur për arsyshme dhe da këtëm që të kryojmë këtë iniciativ pikrisht për qëllëm bamirësi në këtë rast për tragedin që ndodhi me tërmetin Shqipërinë dhe për të solidarizuar me viktimat, me qënë që është një ndim simbolike, kësha me thonë, po me një shpirt madhë, me qënë se u bashkon shumë edhe artist tjerë, që në urethi, për ta ndru këtë traditë përveçme dhe për ta kryu këtë koncert kësaj radhe me këtë qëtë. Dërsa cilat janë artistë që kanë me performu? Po, duke fillu prej Eda Azarit, Elina Donit, Ilir Bajrit, duhet me lecu se jënë pak ma shumë, Visar Kuqit, Fatlime Bunjakut, Shpat Dedes, Tavitian Bradës prej Shkupit që vinë, pastaj prej Shqipëris kemi Gent Rushen, gitaristin Prishtinës Armen Gjaferin, Mesim Majunin, është një mëri artistëve cilë dhe të bashkohen më kurën ramjën e mësimin e Teatrit Oda për ta kriju këtë koncert për mësi e dhe hera tjera për këtë rast me një kaos për të ramjën. Sa të gjatë koncerte? Nuk jemi sigur të sa të gjatë, me siguri dhe të variroj edhe koha, për dikun dhe të këtë program prej një orë dhe një orë e gjysë, sa më është të thamë, për presin që në definuar këtë linë dhe është diçka që nuk është e zakonshme, në bashku gjithë të artistë dhe nuk është najë programin para pregatitën, që të që do tjetë një mramje relaxuse për një të kohë dhe me shumë shqirtë solidariteti që të tim bjetë ikon e këtyre artistë dhe nësarë me datërë të ndërë dhe me të artistë. Me qënë se është për bamirësi, të gjitha biletat, ndoshta do të shkojnë për familjet, apo? Po, jemi da kultu që hyrit nga biletat shkojnë drejt për drejt në familjet e prejt për apet tërmetit. Kemi vendosë që me një shkulturu birokratike, po me shku tyra që kryon dhe për biletat e drejt për drejt në familje. Si që mund të aparamendoni, në Konstantin shumë bajra dhe të me afru ta njerës që dhe nuk janë të vendit, të një prejtën dhe ndryshme. Po, jënë gjithë njëra dhe solidaritet edhe me kompani tjera që të kanë ofru qofë për uthimin e disa artistëve të Shqipënis, taksit qofë për akumentimin e tyre, po këtë rast edhe shqipënime të teatrit do da në gjithë kostë të mërësjesi që për organizimin e teatrit dhe koncertit do të tjene në këtë funksion që maksimalizohet këtë jukët. Nërse sa ka interesim për njerësve, për i tri vendoshta ma shumë? Interesimi është i madhë, së të kësha thonë, këtëm tri, ka moshadet ndryshme, është një publiku tradicional që ndje këto lojët koncerte. Interesimi është shumë i madhë, është më shumë se gjusa sa dhe së është në shqitë. Si bileta, po po vazhdojnë, bileta të në shqitë edhe dhe për ditët me bëjën dhe të një koncert, më ratë sa dhe të ketë bileta, që nëse me normalisht është të konfizionu, është një koncert me umëse të po rezervojmë për mes kryesisht për mes medjave sociali të Teatrit Oda, po dhe për mes telefonit dhe pastaj edhe po vini fizikisht të Teatrit Oda. Atër Florent, po të falenderoj për kohën dhe po ju uroj me kalu shumë mirë. Pajderit shumë dhe ju vëzumë në këtë kanë dhe kontribanim në këtë
këtë pramje, që shpresoj që gjithë bashku të takojmë në solidaritet për këto ditë ftofta për ato familje që janë prekur. Atëherë, Donika, këto ishin detajet për mbrëmje koncertale, e cila do të zhvillohet me datën 18 dhjetor, dhe ne do të shihemi nesër me aktivitetin tjetër.